Fjalët e fundit të Violeta Manushit para se të vdiste. Prej 14 vitesh, Violeta Manushi nuk është më, por gjithçfarë ajo s'ka liti me pasion dhe përkushtim, e ruajnë të pacënuar në kujtesën e gjeneratave atë figurë emblematike të artit skenik shqiptar. Edhe sot ajo është po kaq e gjallë, sa ç'ishte kur ngjitej dhe zbriste në skenë. Dhuronte emocione dhe merrte kaq shumë mirënjohje përmes duart rrokitjesh dhe adhurimit. Rruga deri në panteonin e famës ishte sa e vështirë, aq edhe ngadhnjuese. Por ëndra, di gjithnjë të rrëfej rrugën e përjetshme dhe Violeta Manushi zgjodhi atë udhë që e çoi deri atje lart nga ku nuk do të mund të ta zbres asnjë stuhi dhe shtjellë e ndryshesave dhe ngulmeve transformuese ku arti skenik ka hyrë. Sepse ajo është kujtesë, është nostalgji, është çfarë bën të përgjithmonshme, ëndjen dhe adhurimin. Violeta Manushi përkiste një gjeneratë aktorësh, regjizorësh, skenaristësh, kameramanësh e të tjerë, të cilët më shumë se talenti i transformoi në përmendore pasioni, puna me përkushtim dhe vetmohimi për atë ëndër, të cilës ata i kishin kushtuar jetën e tyre dhe vetë arti i shpërbleu duke i bërë të përjetshëm. Sikur se e shini, unë jam nisur për ullë, që nuk është e gjatë, nuk jam pishman që po shkoj, jetova 81 vjeç e kusur, për më tepër jetova me nderë, kemi qenë të varfër, por nuk kemi lypur, kemi jetuar me punë dhe me nderë, duke lënë pas emrin e mirë. Violeta Manushi i tha këto fjalë në orët e fundit të frymës në 27 korik 2007, fjalë që nuk do të ishin vetëm të fundit, por kumtim solemn, i denjë për epitaf korifesh. Iku për të lënë rolet e saj të përjetshme. Ajo nuk ishte një shenjtore, por gjithçka e përkohë, gjithçka e virtytshme. Gjithçka ngadhnjuese dhe përkushtuese që mbushi jetën e saj, ishte e bekuara dhe ujdhës e njeriu të motivuar nga mirësia. Teto Olga, artistja e madhe me kurajen e pashembullt, me humorin që kishte brenda tragjiken, me qëndrimin e saj, e bëri shumë të lehtë takimin me vdekjen. Ajo u shua për të lënë pas emrin që skaliti me shkronja të arta në memuarin e traditës së artit skenik shqiptar. Iku për të lënë rolet e saj të përjetshme, mori udhën e amshimit për të mos harruar të na gozdisë vazhdimisht me humorin dhe virtuozitetin skenik.